Mirdita, dalë sot për para medjave për të falenderuar çdo qytetar që protestojnë të shtunën në shesh, çdo pensionist, të ri të re, grua dhe burr, intelektual apo punëtor, të cilët u ngritën mbi frikën e pushtetit të Edi Ramës dhe u dolën përpara godinës ku gatohet krimi dhe korrupsioni qeveritar për të dëshmuar se ky popull tashmë ka ndërgjegje qytetare. Falenderimi vjen dhe për ata mirat të tjerë që na ndoqën nga televizioni dhe rrjetet sociale, të cilët i bashkohen iniciativës tonë për të larguar narkoqeverinë e cila ka uzurpuar çdo gjë. Nesër do të jemi më shumë, sepse protesta jonë sapo ka nisur, ajo është vetëm betejë e parë e një luftë të pakthim deri në rrëzimin e klikës arrogante dhe të kriminalizuar të pushtetit të Edi Ramës. Më lejoni që të falenderoj po ashtu të gjithë ata punonjës policisë shqiptare, të cilët qëndruan dhe bën detyrën e tyre dhe nuk u bën prej provokimeve të qeverisë, të cilët her pas here tentonin të provokonin turmën. Ashtu si kurse dënoi ato segmentet policisë të shtetit, të cilën ditën e shtunë tentuan të intimidonin dhe të presiononin demonstruesit apo protestuesit gjatë kthimit të tyre në shtëpi, duke i ndaluar dhe duke i mbajtur me orë të tëra në rrugët e Tiranës apo dhe në rrugët e qyteteve të tjera. Do doja të falenderoja gjithashtu mediat, të cilat ishin prezent në gjithë përfaqësimin dhe në gjithë tregimin e vërtet të ngjarjes dhe të kësaj proteste madhështore që në 27 vite nuk e kishte parë ndonjëherë këtë protestë, bulevardi dëshmorët e kombit, për sa i përket pjesëmarrjes së saj. Dua të falenderoj gjithashtu të gjithë grupin organizator, të gjithë njerëzit që e bën të mundur dhe e realizuan me sukses protestën e datës 27 janar. Protesta e datës 27 janar nuk është thjesht një parakalim përpara godinës ku gatuhet krimi në Shqipëri, por protesta e datës 27 janar është një protestë për t'i treguar Edi Ramës dhe të gjithë atyre që e rrethojnë atë dhe e mbajnë atë, sepse sapo ka filluar betejë për ta rrëzuar atë. Është kjo betejë e cila tashmë nuk është më në dorë të opozitës, por është një betejë që bën gjithë populli shqiptar kundër varfërisë, kundër barbarazisë së regjimit të cilin ka ngritur Edi Rama, kundër mungesës së vendeve të punës, kundër emigracionit i cili po shtohet çdo ditë dhe më shumë, që shqiptarët po largohen çdo ditë dhe më shumë nga Shqipëria, kundër kësaj klike e cila çdo ditë dhe më shumë po i varfëron ata. Protesta e ditës shtunë është fillimi. E them është fillimi sepse agjendën e opozitës tashmë nuk e bën më opozita, por do ta bëjnë shqiptarët. Është një agjendë e cila sapo ka filluar dhe nuk do të ndalet më. Nuk do të ndalet më deri në largimin përfundimtar të tij. Sot shqiptarët kanë vrarë frikën, të cilën Edi Rama me zgjedhjet e 25 qershorit instaloi në mendjet dhe zemrat e tyre, duke përdorur paratë e drogës për t'u bler votën dhe për t'u bler pozicionimin e tyre politik, ashtu sikurse dhe shqiptarët tashmë e kuptojnë mjaft mirë që e keqja më e madhe që kanë dhe që ndalon integrimin në Bashkimin Evropian të Shqipërisë është vetëm një njerëz dhe është vetëm një shkaktar, i cili është Edi Rama dhe krimi organizuar. Ju falemnderit.